përshëndetje, unë jam Pranvera. Bashkë me një muaj gati që komunikojmë përmjet kanalit tim të YouTube-it, nëpërmjet videove, komenteve tuaja, mesazheve nëpër rrjetet e mia sociale. Ju falenderoj pafund sepse jeni bërë plot 500 për një muaj, edhe kjo video ka dy qëllime. Së pari është një video falënderuese për të gjithë juve miq që jeni bërë tashmë pjesë e familjes time në YouTube, dhe një urim të veçantë se sot është java e mësuesit, kështu që gëzuar javën e mësuesit të gjithë mësuesve, të gjithë kolegëve të mi, kudo që ndodhet, brenda dhe jashtë, dhe ju uroj që me krahët e lehta të punën e vështirë që kemi dhe përballemi çdo ditë. Dhe faleminderit shumë për suportin tuaj. Shpresoj të qëndroni, të vazhdoni të shtoheni në numër dhe të më komentoni duke bërë kërkesat e juaja, pyetjet e juaja, dhe shpresoj që videot e mia të kenë qenë sa të pak një ndihmë për punën tuaj dhe sidomos në këtë ditë të vështira. Shumë faleminderit dhe ju përshëndes pafund.